e Partisë Demokratike dhe institucioneve të Partisë Demokratike nuk mund të vendosin pengjet. Ne dje bëm një reagim në lidhje me dhunimin e të drejtave tona dhe të drejtave kushtetuese. Sigurisht që do të mlidhemi dhe do të vendosim hapat e mëtejshëm. Çdo akt demokratik do të jetë në tryezën e bisedimeve për të ndërmarrë dhe për të vendosur për mëtej. Ju do të ishit pro apo kundër ideve? Ajo që është thelbësore është që çdo gjë do të jetë në tryezë përveç bojkotit. E vetmja gjë që nuk mund të jetë në pjesë e diskutimeve dhe e tryezës është bojkoti parlamentar. Të gjitha tjerat do të jenë pjesë e tryezës për diskutim. Si do ja dilni të bëni po themi këto lloj reagimesh si herën e kaluar apo edhe të mos bojkotoni, por të vazhdoni të bëni opozitë, të bëni kërkesa për komisione hetimore të tjera me radh kur në çdo seancë parlamentare një pjesë e mirë e grupit tuaj përjashtohen. Herën e kaluar mbaj mend që u përjashtua zoti Gazmend Bardhi, këtë radh janë përjashtuar 23 të tjerë. Askush nuk i njeh këto përjashtime, më dëgjoni. E kanë tentuar linda e parlamentit me SMS-t e Sultan Surrelit që të na përjashtoj me lista. Edhe dje e patju, paraqita unë, i kapa një dokumentat që këshin firmosur deputetet Sis Klever, deputetet e Ilinis, letrat bardha, dhe pastaj listën e armiqve që do përjashtoshin do t'i përcaktonte Sultan Surrelit.